para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dy ish banorët të shtëpisë më të famshme në Kosovë, Kaderit dhe Lumbardhit Salihu, I kanë darë rrugët e tyre. Lajmin e ka konfirmuar vetë Kaderit, e cila ka treguar se nuk është më në lidhje me lumin. Ai nuk ka përmendur publikisht shkaqet, por ka thënë që për çdo pyetje ka një përgjigje. Zhvillimi vjen rreth 2 muaj pasi I dhanë një tjetër shans lidhjes së tyre të nisur brenda shtëpisë më të famshme në vend. Duket se këtë herë nuk ka më gjasë për një ribashkim mes tyre. Përshëndetje njerëz të mirë. Duke qenë se bashkë kemi nda shumë sene, deshta me nda me ju një lajm për jetën time private. Unë tash e tutje, nuk jam më me presionin që isha dje. Si femër kam luftu çdo lloj sfide për me qëndru në lidhje, kam pasur përgjegjësi dhe besoj që do vjen dita që do t'i kuptoni kreta ngjarjet. Për çdo lloj pyetje kam përgjigje, por nuk du me lëndu kërkan nga unë, sepse vetëm unë jam lëndu në këtë lidhje. Shumë dashni për kret juve, shkroi Kaderi në postimin e saj në Instagram. Nga ana tjetër, pak çaste më vonë, ajo dha një arsye shumë të fortë për këtë vendim që mori. Ajo u shpreh se është trajtuar nga Lumbardhi dhe nuk do të falë këtë gabim të tij. Përshëndetje, unë dhe Lumbardhi nuk jemi më. Si femër jam përpjek me qenë fort dhe kam falë gabime të përfaqshme, ama nuk mundem më me falë sene që prekin dinjitetin si femër. Tradhtia është e pajustifikueshme. Menjëherë pas vendimit ajo largoi të gjitha fotografitë me Lumbardhin. Kujtojmë që dysha ishin së bashku një ditë para vendimit të madh.